Harat e Buhurejra, në veçanti netët e Ramazanit, e ngrit të zonin dhe thënë të oju njerëz, ngrit të një, falë një direqat namaz në erësirën e natës, për erësirën e varit. Falë një direqat namaz në erësirën e natës, për erësirën e varit. Agjërone një ditë të zhegt, për një ditë më të zhegt. Agjërone një ditë të nxehtë, për një ditë më të nxehtë. Kështu thonte Ebu Hurejra.